Чохите в Декон. Шютар. Андиет. Европа мрытен дыт, силас дрейхия плясит дысыт, эмарн масы шеф. Një tashnë zvonit e banit gjyqin që t'ni pat e kastriotit, shkjevet Balkanit ur t'u rinë masodit. O, është shqiptar pleqnu e ka Europa, që shnja ty në ur t'u rinë për dhe të cilët kishat rënu, u a kanë me topa, e ndjep foshnjët e njoma ju a kanë pre, e që ndërta të dhasha u a kanë korit për dhuni, e rrugave bame i kanë me dekun uni. E masodit shqiptarët një gjutë ujë do të flasin, e gjakseve të dhe do të bajnë këta tun gjatë tjeta, hajnat laper zotni do t'i thrasin, e të parodit do t'i apin paget dheta, me armë shqiptarën za gjithmonë nam, soje shqiptari shkaut do të ri sot në kam. Ah, vaj, ah, kop, a ka mazin këtë jet, a ka si bahet kujma te përdhun, e hu, shka do të bajnë dhu ta shqiptar të shkret, ata që në vedi pas se kanë kanun, ata që ndej kanë gjak Skënderbeut që shekli majt i ka për burat dheut, shka bajnë shqiptarët? Hanë fiq e kastraveca, e pinë mastik e qesin petlan uj, e ngrenë rrugës e fryen si gjeldeca, e rinë të këshyrën udhës u shtarë dhe huj, pale e kanë kësullën qyp, ase ka pel, a e ka oficiali kalin at apo pel, e armët e të parëve shkojnë këta të i kërku, ndoj kajrafilet gjata, ndoj tagan, por jo, mos druni, jo, për me luftu me marazest shkyma me Serbian, po me mujt me zerun kun në i grosh, të rejt beton në i ingliz balosh, jo, po shqiptarët kanë sot madh kujdes, një ato po thamë që ndoj miraze presin, e druen se emta a gjyshi vriksudes, se për Shqipni që kralat po ashesin, s'qajnë kryt as pak, me sa qaj kryt unë sot për shkarpat vjetra që kam shkyje ka hëmët. A turp e marë, bura le rritu me arë mizoren dorë, e që fatosat fardi kanë pas me nejkë shu sot topitun, si të dekunit vore, sot që im rika sosa smjerës më Shqipni dhe Shqiptarve, e u shuka atë dheu, e u shuka ndera të parve, këtu, këtu Shqiptarë, handit ku kam kuini, moreni bura, marmë, maroj Kosova Janina Humi, e ndoshta të Beleni, shkoj manastiri, Dibra dhe Gjakova, venet matë mira nena i mori shkjau, e shkash mazi, me vla na dau. Ah, m'kam bre burra, m'kam, shkajnim shefu ndër furkat grave, si do rolet qia, sot armë duhen rok taganat, sot duhen prefun, ashtur për Zotin shurdh me hum Shqipnia. Moreri bura bre, kushtrim, kushtrim, a gjallë me nder, a dekun gru e trim. Ku je, bib doda ty një rfe prej qeli, je derës bujare e trimi dreti je, flamurin e Shqipni sot najër t'i shtjele, e grishi maret me qëndru pra të dhe, ku themra jote për atë dhe të shklas, atje kryeton, po për atë dhe të humas. Mgam, dhe të gjëlluli, thonë se i të birit shkinës, lekë të marësi, sot të dhe të t'i lajnë, se edhe do të vejnë kapiste se tinës, hajmen thuti ka qëmar do të bajnë, ata sokolatu lekë të marësisë,
që aqë gjakë kanë derdur për eri Shqipnis, jo kur, për në deqit që të ziri, shka ashtë i leke thuj se Shqipnia, aty ku fine ka për balë me viri, e keme patja tërë se rëkullia, me u qu, me u zhgullandej nuk mund të jekun, se për Shqipni i maqësorët janë sue me dekun. E në kjo se lypet për ti mnush me smni, që flit bahet në i shqiptarë në therore, që muet e këmkini, mërë në mban i fli për shqiptari, në shu e shdomni i mizore. O, edhe pa mu Shqipnia kjo tërnoft, e na misaj për jetu trashgoft. O, rnof Shqipnia, e por si kry pandri, e por si krandi e fat një flagada, u shoft me arë, me farë, me malevri, kush do shqiptar që zbrorit me za, kush do shqiptar që zbrorit mu zdaj, rnof Shqipnia, rnof flamur i saj.